gjufi këto kohë është një nga njerëzit më të zënë me punë në Shqipëri. Mezi e kam shkëputur nga aktiviteti që po zhvillohen, dhe ishë pjesë e, si thua, e stafit të organizatorve. Shumë faleminderit që jeni këtu. Apo jeni shumë sa pjesë e stafit? Jo. Jam i angazhuar vetë njërë me kumtesa, si thua, me kështu. Pasaj jam bëj pjesë edhe në atë që quhet komisioni shkencor për aktivitetet e vitit mbarkombëtar. Duke qenë se është dhe viti i Skënderbeut, është 550 vjetori i vdekjes Skënderbeut dhe është pallur si viti i tij. Unë do doja që këtë bisedë me profesor Gjufin ta mbajmë të fokusuar tek figura e Skënderbeut. Dëgjo, po bëhen gjithë këto aktivitete. Është thonë ndonjë gjë e re? Po, janë thënë gjëra të reja dhe janë nxjerrë dokumenta të reja, të dhëna të reja, të cilat nuk janë njohur. Dhe kjo është një nga vlerat më të mëdha. Pra nuk ka qenë një konferencë rutinë, nuk kanë qenë aktivitete rutinë, sepse përveç kësaj konferencës që bëhet filloi dje, vazhdon edhe sot deri në mbrëmje, ne kemi pasur një format të ri të takimeve shkencore, siç kanë qenë këto lecciones magistrales, pra leksione madhore, ku kemi ftuar studiues të huaj nga më të mirët, balkanolog, albanolog, kryesisht historian, po dhe arkeolog, edhe muzikolog, edhe studiues letërsis, të cilët kanë sjellë gjëra të reja për gjetë kastriotin Skënderbeu. Ne jemi në fazën, akoma në fazën, kur albanologët më të mirë nuk janë shqiptarë. Shikoni, ka një rënje klasi në albanologji që nuk është vetëm këtu tek ne, po është dhe jashtë. Në qofë se ju do shihni emrat e albanologëve që kanë ardhur në konferencën e 500 vjetorit Skënderbeut, pra para 50 vjetësh, kanë qenë emra, kanë qenë dinozaur, do thosha. Për fatë keq, më i fundit i tyre, Alain Dusselier, ka vdekur, është ndarë nga jeta vetëm para pak ditësh. Po thoshë një tendencë për vlerësuar ata që janë më? Jo, nuk është absolutisht, sepse ne i masim nga librat që botojnë, nga të rejat që sjelli, nuk i masim, si të thuash, ma djas nga prezenca në për televizionet, që janë një mjeti fuqishëm sot, dhe që si ishim para 50 vjetësh. Jo, mos ka të bëj me faktin që sa më shumë, si të thuash, kalon kohë nga momenti që Shqipëria u bë shtet i bavarur, dhe sa më shumë çështja shqiptare, le të themi, do të afirmohet, edhe bëhet më fort, sa më shumë shtetet shqiptare forcohet, aq më shumë natyrshëm bie interesi për të marrë me tillë gjëra. Keni një arsye, megjithëse do ta korrektoja disa, në përgjithësi rënja e këtyre studimeve, po them në të grupit human, në histori, arkeologji, sociologji. Sociologjia është më në vogë, kur i thonë tani, por këto studimet që thash, që kanë të bëjnë me shkencat historike kryesisht, ka rënë sidomos mas rënjes murit të Berlinit. Me sa duket, në atë kohë, ka pas dhe një arsye politike, po themi, që jep të shtys studimeve të tila. Ishte izolimi në kraun ton, po ishte edhe, si thuash, një loj dëshire nga krau prendimor për të depërtuar qoftë edhe në përmjet të shkencës dhe shkencave të ndjeshme, si që janë këto, albanologia, balkanologia, në vëndet e bloku të lindor. Është dhe një qështje kohe, stili dhe mode, të themi, sepse në sa më afër që të jemi fillimit shekullit dhe fundit shekullit të 19, kur lulzuan vërtet këto shkencat e historisë, është historive nacionale të vendeve të ndryshme, sidomos vendeve të reja, pa dyshim, aq më shumë t'i afrojmë asaj kohe, aq më shkencëtar të njohur, emra të njohur gjejmë. Sa më shumë i afrojmë ditëve tona, thash ka një rënje, veçanërisht mas rënjes së murit të Berlinit, po kjo, thash, ndjehet edhe, po them, në universitetet, për në qendrat studimore, kërkimore, shkencore, prendimore, nuk kam emra, po them, një Franz Babinger që kolos, apo një tjetër German Dinger i cili bizantolog edhe gjithashtu kolos. Po dhe albanolog të nivelit të Hanit, apo të Shuflajt, i Reçekut. Nuk i gjen më sot për fatkeq.
Për të kthyer tek Skënderbeu, ju thatë që janë sjellë edhe dokumenta të reja. Çfarë natyre? Konkretisht? Janë dokumenta të reja që për shembull, po datojnë kur? Këto datojnë, po themi, në shekullin e 15, fundi i shekullit 15, fillimi i shekullit 16, se konferenca bëhet për Gjergj Kastriotin Skënderbeu, po edhe për epokën e tij, epoka sigurisht nuk përfshin 1-2 vjet, po përfshin dekada të tëra. Dokumenta e shekullit 15 i botojnë për të parë? Po, për herë të parë që i kanë sjellë studiues të ndryshëm, ose tekse kodik të cilët flinin për arkiva ose në biblioteka të ndryshme, ja di e kishim një zonjë profesoresh greke Apostolopoulos, e cila solli një histori të Skënderbeut në dorëshkrim, përkthim në greqisht i një historie më të hershme, ajo kishte e gjetur që i përkiste edhe Mitër Frangut, prap një autori shqiptar, kishte përkthyer në greqisht dhe që ajo e solli dhe ka publikuar si libër. Kjo është një rrisi gjithsesi pozitive, nuk është nga ato që po themi që sjell përmbysje në historiografi, por që e pasuron historiografinë. Ka pasur në fushën muzikologjie, ne nuk dinim, ne dimin vetëm atë operën e Vivaldit për Skënderbeun, po ka ndalë simfoni për Skënderbeu në Francë, në Itali, të cilat ishin panjohura dhe këto i sollën studiusit që ne e thirrëm në ato leksiones magistrale si unë të thash, dhe që ju la kohë lirë, njën prej tyre kishte gjithë ditën dispozicion. Pa limit kohë mund të referonte dhe natyrisht çdo referat shoqëroi pasaj me pyetje, me debate shkencore me kolegë shqiptarë. Teleshikuesit mund të kenë një lloj interesi, jo, te Skënderbeu thon përzihet, le të themi, ana dokumentare edhe me anën mitologjike, ose është personazh. Tani kalojmë në provokacje, po. Jo, nuk do kalojmë. Unë duhet mbetem te ana dokumentare. Edhe, nuk i bazuar në anën dokumentare, çfarë dim ne me saksi për Skënderbeun sot? Siç dim që ka qenë i biri i Gjonit. Në këtë kuptim, çfarë dim sot? Për shembull, do të zgjënjej. Do them që Skënderbeu ishte shqiptar i kulluar. Pse ishte shqiptar? Jo, pse vetë deklarohet. Jo, bëj shaka. Bëj një çik polemik edhe me zëra që janë përhapur që kundër personit tuaj, lidhur me dyshime që ju pas keni qenë. Unë e di mirë sepse kam lexuar dhe librin tuaj, nuk ka të bëj fare. Po të ndihmoj në këtë rast, nuk po të provokacoj unë ty. Bilem, unë jam shumë nderuar. Plum Gjufi ka bërë parathënien e librit tim Sandwich, dhe është një nga ngjarjet le të themi më të lezetshme në karrierën time prej njeriu publik. Ja. Domethënë Skënderbeu e deklaron vetë dhe e deklaron në një formë solemne në një letër që i bën një princi italian, Giovanni Antonio Orsini të Tarentit, Tarantos, i cili e fyente në prag të fushatës që bëri në Itali Skënderbeu, dhe i thotë që ti kot do vish me ushtar, se në do të shkatërojmë, do të shpartalojmë. Dhe kjo i thotë, shiko se nëse kronikat tona nuk na gënjejnë, ne jemi pasardhës, i thotë, atyre epironëve që në kot tjera erdhën të kju, po themu dhe u treguan qefin, po e them, po e shkurtoj i kështu. Pra, ai e kishte, pasaj e thotë vazhdimisht, Skënderbeu ka shkruar letra, shiko, kush flet për mit për Skënderbeun, në qofë se flasim për mitologjit shekullit 17, 18, edhe 20, hajde, mund të pranojnë. Po, për shekullin e 15 jetë Skënderbeun një mit, për Skënderbeun ka dosje të tëra me dokumenta arkivore që ne i quajmë dokumenta dorës së parë. Po ka letra shkruara me dorën e tij që nuk ja u linte as atyre sekretarëve, klerikve që i kishte, Gjergj Pelinit apo Palëngjillit e tjerë, i shkruan dhe vetë. Jo janë mitologjike, nuk mund ta mohonis. Edhe Barleti kur shkruan, thashë mitologjia që ndjek historinë është e justifikuar, sidomos në kohët e krijimit të shtetit kombe të tjera është e kuptueshme, por që ka gjithmonë një bazë. Unë dua të them që nuk lind si mit Skënderbeu. Skënderbeu ka gjenë një realitet i dëshmuar me dokumenta arkivore, vetëm 25 vëllime nga Venediku, nga arkivat e Venedikut i ka botuar Giuseppe Valli 25 vëllime me dokumenta për Skënderbeun dhe sa arriti ta mbaroi se do kishin shkuar 50 vëllime. Ai çoi deri në një far viti 1458, s'ka mundur ta mbaroi 10 vjeçin e fundit, se kush e di ku do shkonte.
Dokumentat Vatikanit janë botuar gjithashtu nga një historian sërb, Radonjić, dokumentat Vatikanit, gjithashtu të arkivit të Napolit, të arkivit të Spanjës, dokumentat tjera të Raguzës, janë botuar prej ti, dhe janë botuar përfshirë dhe nga Oliver Schmidt, dokumentat reja, të cilat nuk i kishin gjetur këta botusit e tjerë të parë. Pra Skënderbeu është një figurë krejt reale, i cili duhet studiuar edhe në imësit e ti, unë po them vetëm psikja e ti, psikologjia Skënderbeu, që del qartë në 3-4 letra që ka shkuar me dorën e ti, me Venedikun, Venediku, dhe kjo që thash unë, princit Tarentit, por dhe papës e Romës. Me psikja e kërën parasysh vizionin e ti për botën? Vizionin e ti për botën, të cilin a i e tregoj, shikoni, kanë shtruar pyetje një historian të mëdhenj, Eduard Gibbon, që në shekullin e 18. Por dhe Oliver Schmidt, mërë pse Ungrit u kujtua Skënderbeun vitin 1423 të bënde këtë krye ngritjen e përgjishme, të ngrijet kundër Turkut, kur kishte jetuar me dekada të tëra nën Turkun. E pa ty është, ata e thot vetë Skënderbeun në një letër të ti, pse Ungrit? Ungrit, sepse gjeti momentin kur në Europë ishte krijuar një koalicion anti-Osman, kur kishtë dalë Ungaria si një fuqie e madhe që kishtë ndalur avancimin e turive në Danub, në veri Danubit, dhe ngele një boshlëg i malë pikërish këtu në Shqipëri, fronti i Perëndimit nga mund të kaloj, nga Vlora direkt, mas për në kanalin e Otrantos mund të hidhej, si që të nduan në fakt Turqit më vonë, mund të hidheshin në Itali. A i kuptoj rolin e ti dhe këte ja thot troq këti princit Tarentit, mos isha unë thot këtu, ato zotrimet që ti thua i ke aty në Itali, do ishin bërë të Turqive. Kishte një larkpamësi dhe kishte një vizion fare të qartë të rolit geopolitik që luante Shqipëria në atë kohë. Jo, që shqiptarë opton, ju po theksoni, po kjo edhe nuk ka diskutim, ka i lloj konsensusi. Do të them pse është dhe shqiptar tjetër, sepse jo me deklaratë që ka bërë, edhe deklarata eksplicite, që unë jam pasar si Piros, a i kishë model Piron e Pirit, pik mëroj, të cilën e quante shqiptarë. Po them, a i ka shpreje të tila në letrat e ti, të cilat të qudisin, i thot ati princi, ti i qove këta feudalet italian si cjapit e kasapi. Kush e ka këtë shpreje, ti e di italishtë, edhe unë e di italishtë. E kanë, se aje dinte italishtë në njërë perfekte, e thonë vetë burimet italiane. I qone si cjapi të kasapi. Kjo është një mënyrë lezeshme për të pa. Ose kur i thotë një princi tjetër, Piqininit, i thotë, shiko, do ndeshem i thotë dhe do të shojmë kush e ka kokën më të fort. A kishte princi italian që të fort, kush e ka kokën më të fort? Ma dhe na i shqiptar edhe në sjeljet, edhe në shpërthimet e ti të zëmërimit, se ka pas shpërthim. Pa të shumë, është shumë e rëndësishme dhe në kumtesan e kemi dhe kumtesat fushës antropologjisë. Në fakt, ka i numër shqiptarës që më shumë ka shqiptarës se sa të huaj që vëndyshim, le themi, identitetin etnikës në të themit. Edhe kjo është pak e shumë ditë shpërë. E më shumë, Moqi, ka një luft të ndërkrajnore për ta përvecuar Skënderbeun. Dikush të të është nga Hasi, dhe lufton heroikish për ta bërë nga Hasi, dikush nga Dibra, dikush nga Mati, kanë dalë tani dhe nga Mirdita, Madje dhe nga Shkodra, teori. Po që është jashtë obskura, është e jarët? Këto është fare i qartë, është fare i qartë që është jashtë nga është Skënderbeu, sepse te ka thënë një bashkosi ti, dhe një krushki ti, ka pas mardhën një krushje, Gjon Muzaka, i cilin kronikën e ti, të familjes Muzaka, që në fakt është një kronik e gjithë familjeve shqiptare mesjetare, ku ka të dhe na fare të sakta. Që ka përkëtyre gjuhëve vetë. Dhe aji është, po themë, një historiani përkryer, sepse në shekullin e 15, kur ka shkurit aji, nuk gjeje në Europë një shkrues, përfshirë dhe baletin tonë, që thoshte që unë ka gjdi, nuk di më shumë. Ky thotë, ky është nga ta historian që thotë, unë nuk di më shumë, ka i di. Po ato që dinte, i dinte mirë se është dëshmuar, janë konfirmuar edhe nga dokumenta të tjera madje arkivore. Muzaka duhet të qenë më informuar se Skënderbeu. Po tjetër, Muzaka e kishte
Donikën e kishte vajzë të dajës, pra e kishte të afërt fare. Dhe ai e thotë që kastriotët, i pari i kastriotëve, Pali, kishte dy fshatra në Dibër, në Qidhën, që janë Gardhi i Poshtëm edhe Sina, ku është bërë ai muzeu i bukur, që unë e kam parë, një gjë e mrekullueshme, në një fshat bërë një muze i shkëlqyer, që edhe është rikonstruktuar së fundi. Pra, është plotësisht e qartë një punë e tillë. Megjithatë, më duket debate të tilla, a është nga Mati apo është nga Dibra, që këtu fillon, po them unë, mungesa e arsyes. Ku e dimë ne nisemi nga koncepti sot i Matit dhe i Dibrës? Ku e dimë ne deri kushti i Mati ose deri kushti i Dibra në kohën e Skënderbeut? Me këtë lloj diskutimi nuk është e prish punë. Po nuk i prish punë, por humbi energjisht dhe e keqja është që në diskutime të tilla. Ky është në nivel akademik diskutim. Hyet me paragjykim, s'është nivel akademik, hyet me paragjykime të karakterit krahinor që degenerojnë bisedime të tilla për Skënderbeun, degenerojnë pasaj ti e di me bazë krahinore edhe në çështje të aktualitetit dhe kthehen në një problem të madh. Skënderbeu pra që është shqiptar, të dhëna thonë që qe nga zona e Dibrës, po ishte një shqiptar aq i madh sa që kuptoi që ai si Dibran nuk mund të bënte asgjë, prandaj bëri krushqi me Donika, të bijën e Gjergjarianitit, në një kohë që kishte të jëmën nga Muzakajt, në një kohë që Muzakajt kishte lidhje edhe me Zenebishët, bëri krushqi me Balshajt, me Topijet, me familjet më të mëdhaja, me Dukagjinët, bile dhe me Cërnojviqet, që quheshin Gjurashi në shekullin e 15 akoma, dhe që dokumentat thonë që janë shqiptar, Cërnojviqet e Malit të Zi. Pra i krijoi një aleancë edhe me këto, si thua, lidhjet familjare, edhe krijoi atë përbashkim të gjithë shqiptarëve për të rezistuar një moment historik që ka qenë vërtet një moment i rëndësishëm, por edhe shumë i vështirë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Jo, në plan akademik, si thua, origjina e saktë e Skënderbeut, edhe mund të diskutohet, është një gjë që kurresht akademike është normale, është natyrshme. Po diskutojmë më para se të diskutosh më nxjerr dokumenta të reja. Okej, okay, mbi bazë dokumentare. Në dokumenta të reja. Para se diskutosh, ezauro dokumentat që ke, se unë nuk kam dëgjuar në këtë debat, në këto debate, ka pas dhe vetë debate në një kështu televizive, që të referoj këtyre dokumentave që një gjithë bota, që nuk i kam nxjerr unë, i kam nxjerr që para 100 vjetësh, historian të tjerë të mëdhenj, letrat e Skënderbeut, për këto që thashun, për Venedikun, për princin e Tarentit, për papën e Romës, janë gjitha të botuara. Po, që ti lexosh ato, sigurisht duhet të njohësh pak latinisht, duhet të njohësh pak italisht e mesjetare, duhet të njohësh dhe në qikë spanjisht, se shumë dokumente janë dhe në spanjisht. E këta që e marrin flamujt për të hapur tema të tilla, nuk i njohin këto gjëra, nuk e dinë që për të hyrë në këtë punë duhet të kesh një patent, si ai që i jep makinës, duhet të kesh patent. Edhe unë me shakaja u them ndonjëherë se kam dhe miq, kështu që interesohet apo ke patent për këtë punë. Po mund të jepet makinë edhe pa patent. E po të ka polici ose thyen kokën, ose merr qafë tjerët. Jo, mund ta dish mirë makinën, por nuk ke patent. Nuk ndot. Do të kam mesën. Jo, kush është insinuata më e keqe që si thua, është bërë mbi kurrizën e imazhit dhe figurës së Skënderbeut, si hero kombëtar shqiptarëve? Po kjo u trajtua edhe në konferencë dije, një historian Makedon, Petrovski, djali i ri, po shumë i pajisur, shumë i zotit, do të thosha, e trajtoi këtë periudhë dhe e nxori qartë që përvecimi i figurës Skënderbeut, që është bërë nga sërbët, nga grekët, edhe nga makedonësit, në ndonjë rast, lidhet kryesisht me periudhën e krimit shteteve kombe, kur nacionalizmi gëloi për aurit. Dhe të gjithë ta donin ta, sigurisht për lavdi kombëtare të vetën, e kupton, ta përfshinin Skënderbeun në... Si që bëhet me Aleksandrin e Madh, si që bëhet me Nën Terezën. Po, në panteonin e figurave të tyre. Ndonjë, dhe këtu akademikë Berishaj nga Kosova, antarë e akademisë shkenca edhe të artëve të Kosovës, mbajti një kuptet shumë interesante mbi historiografin sërbe.
ku përveç tentativa për ta përvetësuar figurën e Skënderbeut, kishte edhe tentativa për ta përdhosur figurën e tij. Për ta zhbërë figurën e tij dhe për t'i hequr popullit shqiptar një figurë, një bosht identitar, siç është figura e Skënderbeut, dhe trashëgimnia e tij, po themi edhe ndërgjegjësore që la tek shqiptarët. Sa i është boshti, të themi ndërgjegjës kombëtare, Skënderbeu i ka mbajtur të gjithë shqiptarët në të gjitha kohërat. Të gjitha këto lidhen me tentativa dhe jo rastësisht u vure në konferencë dje nga dy zotrinë që përmenda, që këto gjëra ndodhin në prag të konferencës të Berlinit, Kongresit Berlinit 1878, ose në prag të konferencës e ambasadorëve në Londër, ku do caktoheshin kufit, ose në prag të konferencës Parisit të vitit 1919, gjithashtu ku diskutoheshë konfiguracioni i Ballkanit. Pra, e gjithë kjo bën në shërbim të politikës. Pra, mbi bazë të një parigjikimi politik, ndërtoi skema e radhës në drejtim Skënderbeut. Jo, profesor Gjofi, unë u përullem dhjeve të tërë, lidhë me të gjithë, lidhë me historinë përgjësi. Në një gjë nuk bindem. Kur ti, si thua, identitetin fetar Skënderbeut e minimizon. Oke, dhjetë shumë një që ka qenë shqiptar, po dërkohë në qenë 15 dhe shumë gjasa. Kape një temë dhe më betë qefi që kape një temë shumë therse, dhe me gjithë qef do të përgjigjeshe, po plotësoni pyetjen se më falë se ndërpreva. Pyetja ime është kjo, me fjalë, është e qartë, për mua personalisht është shumë e qartë, kupton që Skënderbeu është shqiptar, kupton sepse që nga Marino Bici prova e shekullit 16, kupton që nga ne kemi Frank Bardhin që në shekullin në kohën e vet ka bërë apologjitë e Skënderbeut. Unë nuk di ti ndonjë sërm në atë kohë këtë bërë ndonjë gjë. Të ndërpres për një gjë, është thënë për Balshajt. Balshajt janë serb ose malazez. Dhe në të gjitha botimet, po them slave, Balshajt ju vjet ajo iq, Balshiq. Unë kam hapur dokumentat sërbe të shekullit të 14 dhe 15 që janë botuara nga autor sërb. Në asnjë prej tyre nuk është Balshiq, janë Balsha. Jo vetëm kaq, po një autor i shekullit 15 e thotë troqë Balshajt janë albanski gaspadin. Pra, zotërinj, shqiptar. Dhe këtë e ka pranuar dhe nga një historian sërb, si për shembull, për fat keq u nda nga jeta dhe ai, një Shimka Qirković, që ka qenë medievisti më i madh, po themi i shekullit të 20 në Jugosllavi. Edhe ai e pranon të njëjtin. Megjithatë insistohet, dhe ku insistohet më, që insistohet në tekstet shkollore ku formojnë kalamajt, edhe të rinjt në shkollat e fillore, në gjimnaz, në tekstet e historisë, dhe ecet me variantin, po themi, nacionalist të interpretimit të historisë. Kurse në këto vende, edhe në Greqi kemi probleme ne, po të lexosh kolosët e historiografisë greke, ata mbajnë qëndrim korrekt, shqiptarët, suljotët që a ishin, e thonë gjithë shqiptarë, ishin qamët, ishin pa tjetër. Okay. Jugu i Peloponezit banoj nga Arvanita si të shë, po e i pranoj të gjitha këto. Këto janë më të provushme nga dokumentare, që suljotët ishin shqiptarë. Po këto janë të provushme, po nuk i gjen në tekstet e shkollave, se këtu është problemi. Ne qajemi tani, përse ekziston në Greqi sot një, po them, një patologji antishqiptare. Apo jo, pse ekziston, që janë, duhet një rast i tillë që të shpërthej shoqëria greke, cila ka probleme tjera, shumë të rënda sot. Pse? Sepse janë edukuar për shekuj, janë edukuar të tillë. Që kufiri i Greqisë është deri, këtu s'kanë gjetur ata një konsensus, deri në Vjos, apo deri në Shkumbin, se ka dhe që shkojnë deri në Lesh. Jo, mos u çudit. Me të përse, aty ka zërë, aty ka zërë. Kam dhe libra i qojnë deri në Lesh. Aty ka zërë që janë kundër mainstreamit, dhe? Shumë, unë më befasoj pangallës, unë e pata dhe monologun tim, pangallës me qëndrimi që mbaj, ala me qëndrimi. Po, dhe jo, mos më... I mera koshë për të vërtetën. Unë atë nuk e dëgjova, vone e ashu dhe mu bë qefi, sepse edhe ndaj pangallosit, unë kam qenë ministrin e jashtme, unë kam rezervat e mija, ndaj për rolin që ka luaj të pangallosit, aty bërin deklarat. Po pangallosit është një pensionistot, pse nuk i referohesh deklaratës së ministrës kulturës, që ishte prezente në Bularat, pa kesh këgjyrë.
Po dhe ministri i jashtëm, po e kam thënë unë, dhe ministri i jashtëm ishte shumë e matur deklarata, sigurisht duam të vëna si ka ndodhur ngjarja, kjo është gjë normale. Jo, është bisedë që mua më intereson shumë, ta vazhdojmë, por ne jemi në fund bisedës. Ti vjen në radhës tjetër për ta vijuar në bisedë, se jemi te pyetja e pra tek më fjalë, këtë pyetje do mund ta ezaurojmë, aq sa mund të ezaurohet. Pyetja ime është kjo, ose le të themi, ajo që mendoj është që Plum Gjufi, domthonë ky historian, domthonë i rëndësishëm i Shqipërisë, në një merak patriotik, domthonë që natyrshëm e ka, nuk i pëlqen të anonimizoj si thuash aspektin fetar, sepse feja dim që këtu ka shoqëria shqiptare është shumë fetare dhe duke anonimizuar të gjë, domthonë. Jo, un kam prishur shumë qefe, por un kam bajt qëndrim në çështjen fetare absolutisht, po për Skënderbeun, është rasti i Skënderbeut. Skënderbeu ka tre përvoja fetare. Që këtu bile jo vetëm ai, por dhe jati i tij, kanë kaluar tre përvoja fetare. Nga ortodoks, nga të krishterë ortodoks, që ishin tradicionalisht, u kthye në musliman dhe pastaj u kthye në katolik. Po thuaj 20 vjet nga 60 vjetët e jetës, Skënderbeu, 20 vjetë që e natë fe, në këtë, në atë. A i vetë qarë me ndonë, ja, prandaj them ka rëndësi, qëfar vetë deklarohet Skënderbeu? Po deklarohet Skënderbeu, vetë deklarohet se cili është koncepti i ti për fenë. Edhe i thua, i shkruan një princi italian, edhe i thotë, se i princi italian i thoshte, pse zbëhesh me ne që jemi me mbretin e Francës, po ri me mbretin e Aragonës. Mbreti Francës i thotë, është më katolik, i thotë, se sa mbreti Aragonës. Dhe kjo i thotë, mërë zotri, thotë, nga momenti që pak zojmi, jemi të gjithë një loj të krishterë, nuk ka më shumë të krishterë, më pak të krishterë. Për mua ka rëndësi, thotë, që mbreti Aragonës ka ngritur flamurin e luftës kundër Osmanëve, kjo më intereson mos. Por unë nuk e kam të Skënderbeu, unë e kam shumë tek faktu që në shekullin e 15 ignorohet ky lloj dimensioni. Unë e kam quajtur një qasje laike ndaj fesë, siç ka hije një shtetari të ditëve tona, se edhe në ditët tona gatrohet feja në njëherë me detyra. Po si që është edhe në traditën e shqiptarëve në përgjithësi. Pa pikërisht. Që ka një lloj shkujdesje. Pra, s'ka nevojë që të më dëgjosh mua, e kanë dokumentat, e thonë, por në këto thash, në këto debate, për fatë keqë përzien edhe njerës që nuk kanë kreditet për të ufutur mua betë tjë. A do ishtë të vazhdojmë të biseda një gjysore herës tjetër? Me kënaqësi. Ok. Ty s'të refuzoj do të kam për dhe parathënin e librit. Për mua, po. Edhe e përsëris jam i ledhatuar në sedër nga fakti që Plum Gjufi më ka bërë parathënin e librit. Sandwich. Ja, ka qenë kënaqësi për ne. Mirë atëherë, qysh tani, po ju njoftoj që kam prenotuar për provokacion e radhës Plum Gjufin, do jetë një nga të ftuarit e mi, i ftuar i parë, për herën tjetër. Unë falenderoj shumë që ishit këtu. Edhe për ftesën, faleminderit. Aktivitet për Skënderbeun, u mbyllën? Jo, vazhdojnë, mbaron konference madhe, pa ka aktiviteti, ka jashtë Shqipërisë, mos haro, ka pasur që nga Shtetet e Bashkuara deri në Kinë për Skënderbeun. Dhe nuk është dhënë asnjë lajm. Duke kaluar nëpërmjet Britanisë madhe ku ka pasur konferencë, nëpërmjet Francës, Gjermanisë ka pasur, Zvicër disa, jo një. Në Itali po kuptohet akoma më shumë, po në Hungari, po në Kroaci, po në Poloni, domethënë ka pasur një sensibilizim që ne na i ka mbushur zemrën, si thua, me një kënaqësi të jashtëzakonshme dhe mund të them që një nga gjërat e mira që ka bërë kjo qeveria jonë dhe qeveria e Kosovës ka qenë pikërisht shpallja e këtij vitit të bekuar të Gjergj Kasiotit Skënderbeu, e cila pati një rezonancë të jashtëzakonshme. Jo, më ngeli mendja, unë nuk e dije që Eduard Gibbon e ka përmendur Skënderbeun, e ka përmendur? Ai e ka përmendur Skënderbeun dhe po ju them dhe një gjë, Oliver Schmidti, që është sulmuar edhe debatuar shumë për tezat e tij në librin e fundit, i ka marrë ato teza nga Eduard Gibbon, të cilin për fat keq nuk e citon. Tezën që Skënderbeu është ngritur për lavdi personale, thjesht për lavdi personale, dhe për hakmarje, për të marrë hakun e të jatit, i ka thënë Eduard Gibbon që në fund shekullit të 18. Edhe po e them këtë se ja kam thënë edhe Zotit Schmidt, ja kam thënë si të thua shatu për tu. Mirë dhe në ishte edhe njëherë kënaqësi që të pata këtu dhe jam shumë i gëzuar që do të kërëm prapë. Faleminderit. I ftuar i dy do tjetë Luan Rama dhe do të flasim për ngjarjen e Bularadit.